Të nderuar teleshikues televizionit Klan, mirëmbrëma, ju flas nga studio emisionit përjavshëm Opinion në këtë debat të drejt për drejt me tre përfaqësues të njohur të opinionit publik, zotin Genc Ruli, zotin Remzi Lani dhe zotin Piro Mizha. Sikurse mendohet dhe sikurse ka qenë pothuajse e fokusuar të gjithë vëmendja e opinionit publik dhe pothuajse të gjithë komentatorëve, analistëve, njerëzve që merren me zhvillimet politike në vend, tema e bisedës sotme do të jetë ajo e presidentit të Republikës, si dhe do të diskutojmë disa nga fenomenet e tjera të cilat kanë ndikuar ose diktojnë në shoqërinë e sotme shqiptare, marrëdhëniet e Shqipërisë me Kosovën, përmirësimin e imazhit të Shqipërisë në botë, problemet e qeverisjes aktuale, pra raportet e qeverisë me zgjedhjen e presidentit, me krizën e presidentit dhe shumë probleme të këtij lloji. Sidoqoftë, për të mos u zgjatur më tepër me hyrjen, pasi sigurisht e thash, pothuajse në 2 javët e fundit të gjithë vëmendja e opinionit publik është përqendruar tek problemi i presidentit, po hyj më njëherë në temë, duke falendëruar edhe një herë dhe tre të ftuarit e sotëm që janë të pranishëm. Zoti Ruli, po e nis me ju meqense jo thjesht për rend kronologji pra për vendosje. Dihet që Partia Socialiste ka vendosur tashmë të zgjedhë vetëm kandidatin për president të Republikës. Pra, ka vendosur që t'i përgjigjet negativisht një ftesë të Partisë Demokratike për të diskutuar mbi emrin e një presidenti që Partia Demokratike e konsideron konsensual, pra i zgjedhur me votat 2 partive, dhe ka vendosur të nxjerrë një kandidat vetin. Në këndvështrimin tuaj, a mendoni që moralisht ka të drejtë Partia Socialiste që ta zgjedhë vetëm presidentin? Vetë mënyra si shtroni pyetjen ju, zoti Fevziu, tregon që ka filluar të ketë dilemë në opinionin, biles në opinionin profesional shqiptar, që kur vëm në dyshim a ka të drejtë, nga pikpamja formale kushtetuese pa dyshim që ka drejtë. Është partia që politikisht përfaqëson majorancën e shqiptarëve. E mira apo e keqe, është vullneti politik i shprehur në një zgjedhje i majorancës së elektoratit shqiptar. Sipas kushtetutës, ka drejtën të dalim me kandidatën e saj, të dalim madje me 2 kandidatë e saj. Nuk po inventojmë dhe po shpikim histori, kështu ka ndodhur në gjithë historinë e këtij 10 vjeçari. Problemi vjen dhe shtrohet në formën e kësaj pikpyetje, jo vetëm për shkak të kontestimeve të shumta, që vijnë nga forca tjetër politike, që është e natyrshme, nga opozita, por sepse kontestimet për herë të parë në fenomenologjinë politike shqiptare, kontestimet vijnë brenda një partie. Dhe ky është një fenomen i 2 viteve të fundit që se kemi ndeshur gjatë tranzicionit tonë politik, i cili ndofta ka dhe ai rrënjët e veta sociale dhe politike të zhvillimit të kësaj periudhe. Por me të vërtet ndeshet, jo vetëm në pyetjen tuaj, si një gazetar që ndiqni opinionin politik dhe reagimin e opinionit publik shqiptar, por e ndesh në përgjithësi në media, madje edhe ke qytetarët e zakonshëm. Kjo tregon që ka një dilemë që ka të bëjë me rënien e kredibilitetit politik të partive. Më falë, për ta fokusuar pak më tepër përgjigjen tuaj, zoti Ruli, kemi disa kontestimi vjen dhe për disa arsye të tjera. Për faktin që është e pranuar pothuajse nga të gjithë, madje edhe nga krerët më të lartë të Partisë Socialiste, si zoti Nano dhe ish kryeministri Medha, që ka pasur shpërdorime në zgjedhjet e fundit të përgjithshme në Shqipëri 24 qershorit, ka pasur një rezolut Parlamentit Evropian të aprovuar nga ky parlament, sipas të cilës Partia Socialiste mund të ketë numrin e nevojshëm të votave për të qeverisur vendin, por ka një mazhorancë të trukuar si pasojë e zonës 60, atë që quhet tashmë 11 deputetët e dushkut, dhe shumë kontestime të këtij lloji, pra vendosur në këtë kontekst. Duke qenë dijenit të këtyre kontestimeve, për mua këto i shërbejnë sfondit preteksteve politike. Që do thotë? Që do thotë, është një vullnet i dukshëm për sherr politik, për të precipituar në krizë politike. Preteksti mund të jetë deklaratat herë të kujdesshme e të pakujdesshme Doris Pakut, dhe të Parlamentit Evropian që shumë s'ka identitet konkret, deklarimet e tij, mjafton kush është ai që çon raportin, raportori dhe del raport. Zgjedhjet
Po në Shqipëri, po të heqim zgjedhjet e 92-shit, këte e mbrapa nuk më e mend zgjedhje me të vërtet gjenuine, të pastra dhe të pakontestueshme. Pra nuk po përsërisim në gjë të re, kur themi janë zgjedhjet problemi. Dhe gjithë sebepet e tjera dhe argumentet e tjera që nxirren, të cilat mund të kenë vërtetësinë e tyre, mënyra si përdoren më bindin që janë thjesht pretekse në këtë sherr të madh politik që po bindet. Dhe që po të mendonin ku është Shqipëria sot, çfarë problematike diplomatike, rajonale dhe kontinentale ka ajo sot, që ta kthesh një luftë çështjen e presidentit, për mua do të qej antipolitike mirëfill. Dhe ne po shkojmë drejt antipolitikës me veprimet që po bëhen. Zoti Lani, duke ndjekur diskutimin e zotit Ruli, po i rikthehem edhe një herë pyetjes, po pak me sens të kundërt. Natyrisht, faktin që Partia Socialiste nuk ka pranuar të ulet dhe të diskutojë me Partinë Demokratike për çështjen e një presidenti konsensual, vjen nga fakti që kjo parti ka të drejtën legjitime ta zgjedhë presidentin, pra nisur nga ana formale 84 votave që së bashku me aleatët e ka, apo se mendoni që kjo vazhdon të reflektojë një klimë të vazhdueshme të mos bashkëpunimit politik midis Janë të dyja bashkë në të vërtetë. Unë do të thoja se Partia Socialiste ka të drejtën të jetë zëri kryesor në zgjedhjen e presidentit ardhshëm, jashtë çdo dyshimi, por mendoj se nuk mund të injoroj faktorë të tjerë politik, duhet i marrë në konsiderat këto, për shumë arsye dhe arsye themelore janë zgjedhjet e kaluara, cilat siç e thatë ju kanë një njollë e cila gjithsesi mbetet dhe nëse ishte e kapërditshme ose nuk ishte problematike në rastin e qeverisë, është më problematike në rastin e zgjedhjes presidentit të ardhshëm. Kështu që rruga e konsensusit në teori do të ishte rruga më e mirë, por që mbetet gjithmonë teorike në Shqipëri. Mendoj se mbetet në teori sepse unë mendoj se ka pak shpresa që të arrihet një konsensus i vërtet dhe është punuar pak që të arrihet një konsensus i vërtet. Opsionet duhet të ishin dy, do të thënë, sigurisht një president i zgjedhur nga mazhoranca është opsioni i parë. Nuk më them se është një opsion jo normal, Genci e përmendi, nga pikpamja ligjore formale nuk ka një problem. Opsioni tjetër do ishte opsioni një presidenti që mund vinte nga një parti e vogël, siç mund të ishte rasti Godo, ose nga jashtë partive, një figurë publike, por pa përzierë në politikën e ditës. Në të vërtetë do t'i kthejmë pas edhe diskutimit me një president që mund vi nga një parti e vogël ose nga ajo që quhet, ose siç e ka cilësuar zoti Berisha, nga bota akademike shqiptare, për të diskutuar ose për të analizuar gjitha dilemat që lindin këtë rast. Pra faktin, nëse do të ketë autoritetin e nevojshëm si kryetar shteti, nëse do të ketë mundësinë që t'i imponohet forcave politike, të cilat kanë qenë vazhdimisht agresive etj. Megjithatë, përpara se të shkojmë te kjo, po drejtohem zotit Mizha me një pyetje e cila në një mënyrë ndryshon disi nga, por qëndron brenda kontekstit të pyetjes parë. Dihet që opozita ka kërkuar president konsensual, por nuk ka dhënë deri më sot asnjë emër konkret tek i cili të formëzohet konsensusi. Ju mendoni që opozita shqiptare realisht është e gatshme të bashkëpunojë për gjetjen e një presidenti konsensual, apo po e përdor fjalën konsensus thjesht për të provokuar zgjedhjet parakoshme? Është vështirë të bësh amendje sepse to mbeteshim në fushën e supozimeve. Padyshim opozita është interesuar të provokojë zgjedhjet parakoshme. Kjo është detyrë e çdo opozite, çdo opozitë kërkon të vinë pushtesa më shpejt. Por unë më duket ajo që është më e rëndësishme për të theksuar në këtë diskutim ose në gjithë historinë e presidentit, është që Shqipëria sot, më shumë se kur, kishte nevojë për dy gjëra. Në radhë të parë të tregonim Evropës, po dhe vetë popullit që ka një logjik që kërkohet të kapërcehet ai ndek i madh që ndan forcat politike, ai konfliktualitet, që kërkohet të futet logjika e negocimit. Unë mendoj që ishte një moment mjaft i mirë, duke marrë parasysh dhe rolin që duhet ketë presidenti në një vend si Shqipëria, duhet të jetë simbol i unitetit, simbol i asaj detyre kryesore që mbetet prioritare. Megjithatë, zoti Mizha, veç dëshirës mirë që gjithmonë të arrihet një figurë kompromisi. A mendoni që në këto 10 vjet pothuajse s'ka pasur kompromise të tillë? Padyshim, pikërisht për atë arsye unë mendoj që sot ishte të paktën nevoja një përpjekje të tillë. Dhe kjo i takon në radhë të parë mazhorancës, unë mendoj mazhoranca qeverisë ka për detyrë të kërkoj një konsensus sa më të gjerë. Një konsensus sa më i gjerë nuk do të thotë që 140 deputetë do votojnë, kjo është e pamundur, të ishte një iluzion. Po të paktën ajo do të dilte me një logjik të tillë. Dhe mendoj që akoma ka vend për një gjë të tillë. Mendoj që logjika e konfliktualitetit, dhe nëse shohim ç'kërkon Evropa rreth, mos kufizojmë me një Doris Pack, sepse do ishte nuk është gjë e rëndësishme. Po mendoj ajo që kërkojnë që pas 10 vjetësh të një politike konfliktuale e cila i ka shkaktuar dëm në radhë parë këtij vendi,
e cila ka krijuar një imazh të një Shqipërie, të një vendi që njerëzit nuk merren vesh dot me njëri tjetrin, as kur është fjala për interesa madhore, të kërkohet që të gjendet një hapësirë e përbashkët mes forca politike, e cila nuk do të thotë që detyrimisht të arrijë në një kompromis, por të paktën të filloj logjika kompromisit, filloj logjika e tryezës e uljes së përbashkët. Me sa kam ndjekur unë, zoti Misha, po ka qenë shumë e vështirë dhe për vendet fqinj me Shqipërinë, mbas një kulture thuajse 50-60 vjeçare të demokracive të konsoliduara, për të mos thënë një traditë shumë të gjerë parlamentare, ka qenë shumë e vështirë të arrihet konsensus për presidentin. Duke hequr rastin e fundit të Çampit, presidentit italisë, dhe rastin e Karamanlisit në dy zgjedhje parë në Greqi, po thuajse të gjithë zgjedhjet e tjera kanë qenë me forcën e kartonit. Pse duhet Shqipëria me këtë kaq pak kulturë demokratike patjetër të arrijë konsensus? Unë mendoj një gjë që ka një nivel që është lufta politike, që në çdo vend normal ka një betejë politike për të caktuar ose për të fituar një post të tillë të rëndësishëm siç është ai presidentit, dhe kjo mbetet në kufit e luftës politike. Nuk ndikon shoqërinë. Këtu kemi një situatë ku prej një kohe të gjatë kjo luftë politike është duke ndikuar direkt shoqërinë. Unë nuk mendoj që është akoma bërë destabilizuese, por të paktën është bërë një faktor që nxit një klimë pasigurie, që nxit një imazh të Shqipërisë si një vend ku vështirë të arrihet ai negocim që sidomos do shumë politikë moderne, dhe pikërisht për këtë trashëgimi që kemi, trashëgimi të vjetër dhe trashëgimi të re të këtyre 10 vjetëve, neve ishte momenti kur prioriteti kryesor i këtij vendi është pikërisht hyrja në Evropë, dhe hyrja në Evropë nuk është një fakt thjesht formal. Është një gjë e cila duhet merituar me një logjik, me një mentalitet të ri. Dhe mendoj që klasa politike ishte momenti të shfaqte të paktën përpjekjen për këtë mentalitet të ri. Unë mendoj që socialistët duhet të dilnin me kandidatura që mund të ishin edhe prej tyre. Unë nuk mendoj dhe jam shumë entuziast për kandidatura abstrakte me intelektuale akademik, që është e vërteta. Mund të ishte një kandidaturë brenda radhëve të tyre, por të paktën të filloheshe, të shpjegoheshe, të kërkoheshe që kjo të kishte një mbështetje më të gjerë, pikërisht jo si përfaqësues i Partisë Socialiste, por si një figurë që pavarësisht se del nga radha e Partisë Socialiste, do ishte në gjendje të bëhej simbol i unitetit dhe të kapërcente të krijonte atë urë që është e nevojshme sot midis forcave politike. Zoti Ruli, duke ndjekur pak a shumë logjikën e zotit Misha, dihet tani që Shqipëria është në prag të hapjes negociatave për marrëveshjen e asocim stabilizimit, megjithëse kam përshtypjen që kjo do të vënohet ende për arsye të zhvillimeve politike të muajve të fundit. Megjithatë, duke e marrë si të mirëqen faktin e negocimit vazhdueshëm për hapjen e këtyre negociatave, faktin që duhet të plotësojmë disa nga këto kritere që do të na çojnë drejt zhvillimit normal të kësaj marrëveshje. A mendoni që presidenti, zgjedhja e një presidenti nga njëra forcë politike, pra pa kompromisin e forcës tjetër, dhe gjithë derivatet që mund të vinë si pasojë kësaj, do krijojnë probleme për asocimin e Shqipërisë? Dhe në raportet e përgjithshme të Shqipërisë me partnerët evropianë dhe euroatlantik. Është për të pranuar që do krijoj, dhe është për të ardhur keq që pikërisht çështje të tilla, që nuk janë në agjendën e kushteve normale që Europa, Komiteti Ndërkombëtar, aplikon ndaj vendeve me cilët ka programe, ka reforma, ka projekte të ardhmes. E sheh vetëm Kelisa për Shqipërinë që një nga kushtet është privatizohet banka e kursimeve. Është e turpshme që në kushtet kondicionalitetet e Brukselit të jetë privatizimi një banke konkrete me emër konkret. Apo miratimi i ligjit për komisionin mbarpartijak elektoral. Hyrja në të tilla detaje tregon realitetin ku ne kemi katandisur veten. Një bashkëqeverisje ku njëra palë nuk ka përgjegjësi, se është komitet ndërkombëtar dhe vetëm jep porosi, jep dhe para njëkohësisht, po ka shumë të tepër moralitet politik në atë që bën. Dhe pala tjetër është pala shqiptare, që këtu hiqet si aga i vendit, që ajo po e qeverisë Shqipërinë, ku në fakt gjysmën e territorit nuk e qeverisë ajo. Në tjetër kohë abuzon me gjysmën tjetër. Dhe neve pranojmë tilla kushte dhe për mua është i fyse jo në kuptimin nacional, në kuptimin juridik. Të tilla kushte, kondicionalitete, nuk i pati Maqedonia. Jo për xhelozi, po. Aq më tepër që Maqedonia e firmosi marrëveshjen në kulmin e ndarjes së territorit. Madje ju dha si një biskot politike për të parandaluar thellimin e konflikteve dhe për ta kënaqur atë. Neve që potencialisht kishim avantazhe më të mëdha para Maqedonisë, në rrafshin konkret të avancimit të reformave. Le ta themi si do që të jetë. Në Ballkan ne jemi nga vendet që formalisht ka avancuar më shumë në reformat. Nuk njihet më kjo. Çfarë njihet këne? Numri i skafeve, sasia e drogës e tjerë. Madje ka dhe abuzime ke cilat ne bëhemi partner Blendi. Që do thotë? Ka abuzime, për shembull, shumë herë në shtypin tonë cilëson. Dhe madje institute e fantazëm, që unë nuk e di se nga e marrin inspirimin, që nxjerrin të tilla dhëna jo profesionale. Shqipëria, vendi i parë në korrupsion. Vendi i parë në trafikun e refugjatëve, vendi i parë në trafikun e drogës. Po të nisesh, ka vërtet pak analiza për Ballkanin. Kjo hyn brenda asaj që quhet imazhi i Shqipërisë që jo,
Këtu është pjesë e atyre që duan të prishin imazhin e Shqipërisë. Nuk është rastësia e mos kuptimit të imazhit. Këtu vjen problemi. Pra aq sa ka 4-5 analiza të bëra nga institucione jo shqiptare në lidhje me krimin e organizuar në Ballkan, dhe për ata njerëz që njohin jo vetëm Ballkanin, por njohin gjithë botën postkomuniste. Të krahasosh Shqipërinë me korrupsionin e Rusisë është krahasosh dy realitete që spuqen. Me Uzbekistan e Kazakistan, ku një familje mbretërore presidenciale vjedh gjithçka, nuk puqet me Shqipërinë. E dyta, kur vim ke puna e drogës dhe refugjatëve, kur dihen mirë, numri 1 të trafikut të refugjatëve në Ballkan e ka Greqia. Numrin 2 të drogës e ka Malizia, Serbia dhe Kosova, dhe jo Shqipëria. Pra, nuk është e drejtë ta teprojmë me mazokizmin heretik ndaj vetvetes. Këtu vjen problemi, këtu vjen dhe shtrohet problemi. Politika jon prodhon politik apo prodhon konflikt. Dhe ju përmendet konsensusin. Unë e shoh të pakët konsensusin duke u nisur nga një vështrim dhe ne jemi dhe dy bashkë kemi pjesëtar dhe historik. I cili për të drejtën nuk është një karakteristikë dhe politikës europiane në përgjithësi. Nuk është, jo, madje, po them, edhe ke politika europiane, ke mezetarja do thoya, ke mentaliteti kolerik, Ballkanas mezetar, mentaliteti liberal politik nuk është i vërtet. Është më shumë anglez, gjerman, italianët kanë një inspirim machiavellist, por që çon kompromise, nuk abuzojnë me fjalën konsensus, po me kompromis. Kur vim ke shqiptarët, ne duhet të pranojmë një gjë. Politika jonë, 10 vjet i ka mbajtur politikanët gjallë në sajt konfliktit dhe jo të kompromisit, dhe jo të konsensus. Si mundet këta kalorës të luftës, befas të na bëhen, të na zgjidhin problemet me konsensus? Është e pamundur. Këta kanë mbijetuar dhe kanë sukses politik nga konflikti, dhe jo nga konsensus. Ndoshta, kishte diçka për shkak. Ja, ndoshta konsensusi është i paarritshëm edhe këtu, do të thonë nuk duhet ta shenjtrojmë, nuk është i pamundur në shumicën e rasteve dhe le të jetë i pamundur, por ai që duhet të jetë i mundur është dialogu. Ne na mungon dialogu politik, do të thënë. Sepse politika në Shqipëri është perceptuar si konflikt politik dhe jo si dialog politik. Nëpërmjet dialogut mund të arrihet konsensus, mund mos arrihet, edhe në rastin e presidentit. Ajo që kam shqetëson është fakti që ka munguar një dialog politik për këtë çështje. Mund mos arrihet konsensusi, ndoshta edhe opozita mund mos kishte vullnetin deri në fund, nuk e dim, por ama nuk do thonim që na mungoi dialogu për këtë çështje dhe mungesa e dialogut mendoj se është në gjërat e rënda, mungesat e rënda të politikës. Megjithatë, nëse ka munguar dialogu, nuk mund të thuhet që ka munguar debati politik dhe publik. Pra ka pasur pothuajse përfaqësues gjitha forcave politike janë debatuar në media, në shtyp. Tu ka i gjë. Nëse flisni për dialogun e institucionalizuar, të një tryeze ka munguar. Nëse flisni për ndeshjen e mendimeve, që është një formë e këtij dialogu. Ndeshja e mendimeve nuk ka munguar dhe është vërtet që media këtu ka luajtur një rol shumë të madh. Ju vetë keni kontribuar shumë, por politika jonë është bërë shumë mediatike, është bërë politikë që bëhet shpesh në sallë. Për shembull, zoti Berisha dhe zoti Nano për herë të parë u takuan këtu dhe ka qenë një gjë e madhe, një hap i madh përpara, ka qenë një sukses i juaj personal, por unë personalisht do preferoja të ishin takuar në fillim në një sallë. Jo përpara publikut, jo për t'ia fshehur publikut, por të bisedonin gjërat në një sallë si dy politikanë kryesorë të vendit. Faktin që vinë në ekran televizioni tregon karakterin prej shohut që ka politika në Shqipëri. Unë nuk kam asnjë gjë me kjo është pjesë e politikës, por në të vërtetë edhe nuk duhet jo natyrisht duhet ta keni me mua. Do të thënë për ju ka qenë absolutisht një sukses që do mbahet mend, por kjo është e rëndësishme mendoj. Po, zoti Mizha. Mendoj duhet të sqarojmë diçka se më duket kam përshtypjen se kryet keq kuptim. Shfaqja e interesave të kundërta, përplasja e interesave të kundërta në çdo proces politik është gjë më e natyrshme. Me të drejtë thej që konsensusi është një fjalë disi abstrakte, se në çdo vend të botës partitë politike si përfaqësues të interesave të caktuara kërkojnë realizimin e këtyre interesave duke marrë poste. Problemi i kësaj fryrje ose shqetësimi rreth çështjes së presidentit, mos harrojmë që lindi me mënyrën se si u paraqit ky problem. U paraqit si një konflikt, i cili për më tepër veç konfliktit të vjetër, të njohur polarizimi me dy forca kryesore, shfaqi një potencial të madh konfliktual dhe destabilizuar brenda partisë që qeveriste. Domethënë, ideja dhe unë jam i bindur që vetë komuniteti ndërkombëtar, pavarësisht nga mesazhet që shpesh janë kontradiktore, më shumë se ose përtej emrave të përveçëm, është interesuar që kjo proces politik mos sjellë destabilizim. Një nga gjërat kryesore që kërkohet qoftë për të ardhmen e këtij vendi, qoftë për rajonin që është shumë e rëndësishme për komunitetin ndërkombëtar, është stabiliteti i këtij vendi. Dhe problemi është i gjithë potenciali që e ruan
plotësisht akoma ky proces të destabilizojë, të sjellë këtë efekt destabilizues në vend. Mos harrojmë që filloi gjithë kjo histori para 24 janarit, që ishte një moment tepër i rëndësishëm dhe dëmet, nëse shohim retrospektiv, janë jo pak. Jo, desha të bëj një pyetje nisur dhe nga ajo që analizojnë në fillim zoti Ruli, pra faktin që shpeshherë një pjesë e deklaratave dhe kushteve të komunitetit ndërkombëtar janë shumë më detajuar sa duhet, shpeshherë janë dhe shumë kalojnë dhe kufirin normal të kufizimeve ose të kushteve që mund të vendosë një institucion ndërkombëtar, një strukturë e caktuar ndërkombëtare, kushdo qoftë ajo. Në këtë rast, debati është përqendruar tek problemi i presidentit, por besoj që del nga ky kuadër dhe shkon më gjerë. Pra Shqipëria duhet të jetë një vend i cili duhet njohë disa parime të tij, ajo që quhet sovranizëm, zoti Nano më duket se i quheti tekstualisht me fjalën sovranizëm, apo duhet t'i bindet deri në fund kushteve të vëna në komunitetin ndërkombëtar. Pra, a mund negociojnë këto kushte, apo duhen zbatuar, apo i duhet vendosur një barierë në atë vend ku mendohet? Mendoj që është një çështje komplekse që mund të shikohet nga dy anë. Në radhë të parë, ne jemi ata që kërkojmë tym në një realitet në cilën çdo vend që hyn lë peng se thuash disa nga ato që mund quheshin në mënyrë klasike sovraniteti i një vendi pak më parë. Vetë koncepti i sovranitetit ka ndryshuar dhe nuk është një çështje vetëm për ne. Në anën tjetër mendoj që është ajo pikërisht që i mungon klasës politike shqiptare, një lloj dinjiteti ose ajo që mund të quhet një rezistencë pasive ndaj atyre kushteve që vijnë. Ka kushte të cilat janë detyrueshme, dhe ka kushte të cilat nuk mund të përjashtojmë nga standardet ndërkombëtare, të cilat nuk përjashtohet asnjë vend. Mos harrojmë një rast, një vend si Austria me demokraci të konsoliduar dhe pati një devijim nga ajo dhe u vënë në monitorim të rrep ndërkombëtar. Ne akoma më shumë për vetë kaluarën tonë, për shfaqjet jo që i dim të gjithë kemi dhënë vetëm gjatë 10 vjeçari, është detyrueshme dhe ta pranojmë një gjë të tillë. Por ndërkohë, padyshim, ne kemi patur gjatë këtyre 10 vjetëve atë logjikë që edhe një pirë kafe me një ambasador hyn në pikët që kërkon të fitojë një politikan, që është akoma qesharake, është domethënë një pjesë groteske e politikës tonë që nuk me sa diun nuk ndodh në një vend tjetër. Dhe është detyrë që edhe për hir të një dinjiteti çdo vend duhet ta ketë, jo për dinjitet politikanëve, për dinjitetit kolektiv që çdo vend meriton për të arritur të pjekuri që të pranohet komunitetin evropian, duhet të dalim nga ajo lloj servilizmi apo një përdorim disi abuziv i komunitetit ndërkombëtar për lojrat politike të brendshme të cilat kanë në interes të vërtet të vendit. Në rast se përgjigjen e kësaj zgjidhje do të detyroheshim të ishim pak më pragmatist, zoti Lani. Pra do ta shohim problemin kompleks, për faktin që Partia Socialiste ka vendosur në forumet e saj që do ta zgjedh vetë kandidatin për president, pas edhe parlamenti ku do të vendos vota dhe me sa duket Partia Socialiste dhe aleat e saj kanë votat. Pra në rast se ky proces do të kryhet i plot dhe mazhoranca do të arrijë të zgjedhë presidentin e saj, a mendoni që mund të arrihet një kompromis duke kompensuar opozitën? Dhe ku mund të konsistonte ky kompensim? Unë kur fola çfarë për nevojën e dialogut politik, do të thënë ndoshta konsensusi për figurën e presidentit mund të ishte i vështirë, por mund të kishte një konsensus pak më gjerë ose një marrëveshje të përgjithshme. Ku do konsistonte sipas jush? E cila do konsistonte në një lloj kompensimi të ndaj opozitës për zgjedhjet e kaluara. Do të thënë, që do thotë zgjedhjet para. Unë kam dëgjuar që politik nuk, do të thënë, disa thonë po nuk bën këto pazare apo shkëmbime, në fakt politika kompensim dhe shkëmbim është, do të thënë, shpesh, kështu që kjo është pjesë e një politike, do lëshosh diku dhe do marrësh diku tjetër. Çështja është që, do të thënë, për zgjedhjet e kaluara nuk u ecë në rrugën e korrigjimit, pra që të përsëriteshin zgjedhjet, sepse s'kishte arsye, që është e vërteta, sepse socialistët kishin një mazhorancë për ta qeverisë vendin, por u mendu se mund të bëjë një kompensim. U mendu nga ne këtu, u mendu dhe nga disa qarqe jashtë, të cilat duhet thënë që nuk janë gjitha në mendje, sepse nga herë paraqitet sikur Evropa ka këtë qëndrim, nuk janë gjitha në mendje. Zoti Ruli e tha, Parlamenti Evropian nuk ka një identitet shumë mirë të përcaktuar dhe nuk kuptohet me gjuhën e kushtet. Një gjë është që kriza e sotme e presidentit po reflekton pjesërisht krizën e qeverisë socialiste dhe pjesërisht krizën e zgjedhjeve të kaluara. Zgjedhjeve që kaluan. Tani, duke zgjedhur presidentin socialistët, nuk mund ta mbyllin historinë e zgjedhjeve të kaluara. Është një çështje e hapur dhe zgjedhjet e parakohshme ose më saktë një marrëveshje për zgjedhje në një afat optimal nuk duhet përjashtuar, duhet parë si një mundësi, si një formulë zgjidhje për mendimin tim. Nëse ecet me kokëforci, u kam përshtypjen se do të ecim drejtimet pa dëshuara.
Zotë Ruli, sot në një intervistë dhënë për televizionin Voice of America, zoti Nano, një kandidati kryesor i Partisë Socialiste për postin e presidentit, ose ai ka deklaruar kandidaturën e tij për postin e presidentit, ka folur me një ton ose me një gjuhë e cila nuk ka qenë e njohur deri më sot në këto 10 vite, sidomos tek zoti Nano në raport me kundërshtarin kryesor të tij, kryetarin e Partisë Demokratike zotin Berisha. A mendoni që kjo gjuhë e Nanos, pra ideja që Nano i ftonte Berishën, që të bashkëpunonte me të nëra sa i do të marrë postin e presidentit me votat e Partisë Socialiste, është dhe pika e parë një kompromisit mundshëm në të ardhmen? Fakti që një nga dy personazhet janë konsideruar më konfliktual të politikës shqiptare 10 viteve të fundit, e fton hapur e josh në një mënyrë ose tjetër kundërshtarin e tij për një kompromis, për një marrëveshje, natyrisht mbasi të kalohet ky problem. A mendoni që mund të krijojë mos qofshe i gabuar në këtë ndjesi, dhe këtu më tepër kam ndjesi se sa opinion, po ndjesi që vjen nga eksperienca 10 vjetëve. Artikulime të tilla dhe pak befasuese si kundër ka qenë ai sotmi. Zoti Nano është kandidati i cili ka hyrë më konkretisht në fushatën. Është i vetmi që ka formuluar gjithçka në fushatën e tij. Me çdo dalje në opinionin publik, në media apo në takimet partijake, po i shërben ides tij. Kështu që e kuptoj që ai po bën pjesën e fushatës tij parazgjedhore. Por ama në shumë raste, zoti Nano i është dashur që për avantazhe politike të përdori gjuhën e rrep ndaj Berishës, të artikuluar thjesht, po natyrisht, që pos më dëgjuat mua vjen ai në pushtet, pos ndoj që t'limën time vjen ai në pushtet, dhe faktikisht unë nuk jam me atë identifikim, me atë trajtim që bën shumë analizat përcipta, instinktive në Shqipëri që identifikojnë këto figura në rolin e tyre, janë dy tipologji krejt ndryshme, po të njëjtit realitet. Rezultanti është e përbashkët e të dyve në Shqipëri, po jo tipologjia politike që kanë. Dhe do të thoja që, po thuaj se është e pamundur. Nuk kemi më, pse të rim, nuk kemi në kohën e gjatë gjësave. Jemi para gjë konkrete. Sa të rim me atë, keni shqiptarët ne kemi një lloj tifozliku politik, politika sillet ndesh në mënyrë butaforike, siç po sillet sot, dhe ne trajtojmë atë si diçka, si një spektakël, ku harrojmë që politika ka të bëjë me çështjen e përditshme tonë. Dhe pikërisht çdo ditë më shumë na është larguar politika nga zgjedhja konkrete. Për shembull, po ti pyesje çdo shqiptar sot, zgjedhja e presidentit, çka ka të bëjë me problemet e përditshme të dritave, të ujit, pensioneve, situatës që kanë. Do të gjithë ngrihen super të thoshim, po ta marrësh në thelb, s'ka të bëj fare. Ka një perceptim që zgjedhja e presidentit në mënyrë konfliktuale mund të rëndojë situatën politike. Pra, në mënyrë të drejtë për drejtë s'ka të bëj. Në këtë pjesë të teatrit politik shqiptar, i cili është larg interesave të shoqërisë shqiptare. Konflikti në politikë nuk reflekton konfliktet midis të majtës, tradicionales, konservatores, liberales në jetën e përditshme shqiptare. Pavarësisht nga emrat që marrin politikanë. Është krejt jashtëse. Dhe prandaj nuk besoj, sepse duhet që politika të jetë reale, të pasqyrojë grupime interesi. Dhe të jetë shfaqje interesave real, pa të ketë kompromise. Sa kohë që politika është lojë e kaposhave individual dhe interesave individuale, nuk ka si të ketë, dhe do ishte gabim teorik të pranonim që do ketë kompromise. Kompromis ka, kur se cili përfaqësues i njërës partia apo i tjetër, luan në negociatën që bën jo vetëm interesat e tij dhe ambicionin e tij si politikan, por të gjithë partisë, elektoratit tjetër, dhe janë interesat e shtresave të gjëra popullore, të partive e tjerë, që imponojnë kompromise. Nuk janë interesat thjesht të Nanos dhe të Berishës. Kështu që artikulime të tilla, nisur nga ky vështrim, po të thoya pak më i gjerë dhe më kozjatur në politikën shqiptare, mua nuk bëj besimin që do të shkojnë drejt kompromisit. Megjithatë, më fal t'ju bëj një ndërhyrje, sepse më pas do kalojmë një spot fare të shkurtër publicitar. Dihet që politika shqiptare e bunkerizuar vazhdimisht brenda kornizave të partive në 6 muajt e fundit, që nga momenti që zoti Nano kontestoi disa mënyrën e qeverisjes së kryeministrit Meta, natyrisht i partisë tij, dhe në vazhdim, dhe sidomos e kurorzuar tek votimi për shkarkimin e prokurorit përgjithshëm, ka treguar që ka shumë më tepër fleksibilitet, ka më tepër lëvizje të forcave dhe brenda njërës parti në bashkëpunimin me njërën palë ose tjetrën. Pra ka një lloj bunkerizimi i cili nuk ka qenë i njohur deri më sot në këto 10 vite. Padyshim. Dhe fakti që presidenti mbahet peng dhe ka akoma një debat në të cilin mendohet që njëra palë apo tjetra njëra pjesë ose jo e Partisë Socialiste mund të votojë ose jo për njërin prej kandidatëve, tregon që ka një emancipim më të madh brenda këtyre partive. Ky ka qenë relativisht fati jon tragjik politik.
që çdo gjë që është më mirë se e sotme është e mira vetë. Nuk është e vërtetë. Domethënë, fakti që ne kalojmë dhe mbas 97-s kemi një liberalizim. Dhe këtu dhe roli i protagonistit Nano dhe i mjaft figurave tjera të socialistëve ka rolin e vet, krahasuar me autokratizmin dhe autoritarizmin e Berishës. Megjithatë, në vetvete, ajo që quhet sot modeli demokratik i Partisë Socialiste, i cili është aq demokratik, sa që mbledhjet e partisë përfundojnë në turpe në të rafura. Kemi 11 konferenca rrethesh, të cilat përfundojnë në dru. Po në një dru që s'ka të bëj fare me principin. Ka të bëj me interesat konkrete të klaneve. Po ka të bëj me interesat të grupeve konkrete, që kush do e drejtori doganës, drejtori i arsimit, kryetari i KRT-s rrethit, etj. etj. Pra, kjo tregon që politika, që nga niveli provincial deri në nivelin e lartë, është zbërthyer faktikisht në një sistem feudal, ku është senjori i madh, që është KPD-ja këtu, kryesia e partisë, dhe janë feudalët që cilët kanë margjin e tyre të lirisë të abuzojnë brenda territorit tyre. Dhe faktikisht kjo tregon që politika i është larguar realisht shoqërisë dhe problemeve të saj. Pra, ajo që quhet demokraci brenda Partisë Socialiste është shkalla e fundit që demonstron. Politika shqiptare, një herë e mirë, ka humbur legitimitetin. Nuk është më përfaqësuese e atij elektorati që voton për qëllime të caktuara. Elektorati dhe më fanatiku, kur voton për të majtën apo për djathën, voton për diçka konkrete, për vend pune më shumë, për një shkollë më të mirë, për një qytet më të bukur, për të drejtë lëvizje në Europë më shumë. Ai voton naivisht për këtë dhe ai ka rënë në kurthin e votimit, sepse elektorati nuk zgjedh më gjë. Elektorati shkon e voton, po nuk zgjedh ai. Ndërsa politika nuk ka këto interesa. Ke politika interesat janë krejt tjetër. Kush do të ketë kuotën e milionave që vjen nga dogana, nga tenderat e rrugëve, nga gjykatat etj. etj. Dhe politika ka hyrë faktikisht në këtë. Këtu lufta është padyshim agresive. Pse? Ndajnë miliona. Nuk ndajnë miliona që kanë të bëjnë me njerëz me një stres të ngushtë njerëz politik. Dhe s'ka të bëjmë me qindarkat që marrin qytetarët. Prandaj është trembëruar. Dhe demokracia socialiste është shenja e fundit që politika shqiptare është degeneruar. Shpresoj që regjia ka bërë gati tashmë një spot shkurtër publicitar dhe me njerë mbas ti do të kthehemi në diskutimin, në analizimin, nëse mund të quajmë kështu, të dy figurave kryesore, kandidatëve kryesor për postin e presidentit, të dy vinë nga Partia Socialiste në një mënyrë ose në tjetrën, është kryetari i kësaj partie zoti Nano, zoti Mejdani, i cili 5 vjet më parë ishte kandiduar ose u kandidua nga kjo parti për postin e presidentit. Besoj që tani regjia ka gati një spot shkurtër publicitar të Insigut, kompanisë që sponsorizon këtë emision. Jemi rikthyer pra përsëri në këtë debat të drejt për drejt me zotërin Genc Ruli, Remzi Lani dhe Piro Mizha. Zoti Mizha, kishte diçka për shtruar, më duket për pyetjen e pashme. Unë shtoja diçka për atë analizën që bëri Genci, me të cilën jam thojse plotësisht dakord. Është fjala për një fenomen që më mendoj një deformim, dhe një deformim serioz për cilën duhet tërhequr vëmendja. Te ne faktikisht për një farë kohe është vendosur një lloj sistemi që mund të quhet sistem partitokracie. Domethënë, duke kur interesat e partisë identifikohen me interesat e vendit. Realisht, nëse shohim debatin e fundit, mënyrën se si perceptohet, nëse kemi parasysh intervistat e pafundme që japin politikanët. Politikanët e partive që në çdo vend tjetër nuk të kishin asnjë zë në mediat private, se këtu ka ndodhur një nga deformimet e tjera që partitë s'kan as 2% pushtojnë ekranet e televizioneve, gazetat. Telepolitika. Është një pjesë e një deformimi, sepse në fund një parti duhet të jetë përfaqësuese e një interesi, një grupi shoqëror, e një vizioni, kurse në pjesë e madhe këto partive nuk kanë asnjë identitet, janë vetëm shtojca, pa është temë më vete. Por mendoj që kjo është nga gjërat më kryesore. Ky vend ka sfida të mëdha, mos harrojmë është vendi më i varfër i Evropës, një vend i cili ka krijuar një imazh vetes që është tepër penalizues, sa fatgjatë, sepse stereotipet krijohen janë afatgjata, nuk shkulen kollaj. Dhe në këto çaste ne merremi me ca interesa, që janë interesa që më së paku janë interesa të shqiptarëve. Mos harrojmë që kemi kaq kohë, dhe unë jam dakord me mendimin tënd, u duken disa shenja pozitive, disa shenja tensionuese, disa shenja që politika shqiptare më në fund arrinte një pjekuri duke arritur të kapërcente disa handikape gati primitive që njerëzit arrin të kontaktohen me njëri tjetrin, që është një gjë absurde në politik. Patëm një ndryshim të paktën imazhi, metodash të Partisë Demokratike që unë mendoj që duhet përshëndetur, patëm një disa shfaqje të interesave transversale, që unë mendoj që pavarësisht nga motive se si bashkimi një pjesë të Partisë Socialiste me Partinë Demokratike, me një pjesë të opozitës për çështjen e prokurorit, është e rëndësishme. Në fundit politika është bashkësi interesash. Tregoj që nuk ekzistojnë më kufit ndarë dhe të minuar. Kriza e fundit po tregon limitet e një klase politike. Një limit e një klase politike e cila vë një debat, një konflikt ku janë të qarta vetëm interesat
e njerëzve, e individëve, interesat e grupeve, interesat në fundit të partive, po as pak interesat e këtij vendi, i cili do në radhë për stabilitet, do që klasa politike të ketë gjithë përgjegjësinë e saj. Nuk është shumë e përgjithshme kjo, zoti Misha. Nuk është e përgjithshme, është këtu kemi të bëjmë atë rol që ka politika, një atë rol që i kërkohet për klasës politike. Sepse besoj të njëjtën debate kam dëgjuar ose kam ndjekur dhe nga komentet e shkruar natyrisht që vinë nga Maqedonia, të njëjtat gjëra ato që vinë nga Greqia, bëhet fjalë gjithmonë për ne kemi një rast duhet si predikim i përgjithshëm politik. Në fakt ju e ngasmuat pak parë bisedën. Konsensus apo kompromis, e cila në politikën shumë raste identifikohet. Janë dy gjëra të ndryshme si do që. Janë dy gjëra të ndryshme, por shumë raste konsensus e arrihet nëpërmjet kompromisit. Konsensus do të thotë, asnjëri nuk merr gjithën dhe asnjëri nuk del me zero. Pra të paktën dyja palët marrin minimumin. Mbi këtu është baza e konsensusit. Dhe në fakt konsensusi mund të ishte bërë dhe pak të debat politik. Partia Socialiste në shumicën e drejtuesve të saj, po të takosh dhe të kesh bisedë me ta, e kupton që ata e kanë humbur besimin që kanë më aftësi të qeverisë. E kam këtë pyetje, do t'i rikthejmë pas sepse do jetë një Kështu që faktikisht duke kuptuar dhe ky është një kuptim që në planin personal e kanë të drejtë, kur vjen puna në planin politik. Ata pa e kuptojnë që vërtet nuk mund zgjatet shumë me këtë mosqeverisi. Atëherë me të vërtet mund të arrinin dhe të kishin bërë në tavolinat e tyre partjake. Dhe kjo është pjesa jo e errët, jo kulisa, por kjo është pjesa jo publike e politikës. Ku qepet vërtet politika serioze dhe që shërben interesave të kombit, e cila nuk bëhet çdo ditë në gazetë. Dhe politika serioze nuk bëhet çdo ditë në gazetë. Dhe vërtet tu mund të isha arritur disa pika kompromisi, që presidenti ka të drejtën ajo që është majorancë zyrtare sot ta propozoj, por në qoftë se majoranca me një mesazh më të madh, sepse kuptojnë që i duhet dhe shqiptarëve dhe Europës një mesazh më i madh që vjen si president një figurë e cila nuk krijon konflikt, para ma në të njëjtën kohë do të jetë president, se ndryshe do ishte turp. Mund të vishim çdo figurë butaforike këdo, pa nuk është figurë kompromisi. Dhe këtu u arrin që se zgjedhjet mund të precipitojnë dhe pa konsensus. Po them dhe sikur presidenti të zgjedhet me një farë dhune nga ana e socialistëve, në kryet një viti nuk është e vështirë të ketë zgjedhje. Pra, është më mirë ti parashikosh, ti parandalosh proceset që mund të rrëshqasin nga dora. Në të vërtetë unë dua ty të dy pyetjet e fundit që kanë bëjnë me presidentin, meqense sikurse po vëre nga të gjitha bisedat e kohëve të fundit ka një lloj shpërqendrimi, askush nuk di të analizojë me saktësi se çdo ndodhi. Vetmi person që duket se është i qartë në rrugën e tij Zoti Nano, i cili ka bërë deklarimin publik, ka hedhur një lloj platforme, pavarësisht e kontestueshme apo jo, po. Desha të thoya diçka, mendoj për të sqaruar më tepër problemin. Padyshim që kur diskuton nga roli i njeriu, që nuk është i përfshirë direkt në politik, është rreziku një ton i moralizues. Por mos harrojmë një gjë. Gjithë shqetësimi është jo se kush është president, sepse fundit nuk do ketë rëndësi të madhe. Gjithë shqetësimi është që kjo proces me këtë mënyrë se si është nisur mund të çojë në një krizë institucionale, që të çojë në zgjedhjet e reja, që zgjedhjet e reja nuk është as i problem, të çojë në zgjedhjet e reja për cilat ne nuk kemi të përgatitur. Një lloj krize jemi prej një viti. Por kriza është, por kriza ka dimensione të ndryshme, ka intensitet të ndryshëm. Problemi është që një krizë e cila do të çojë në zgjedhjet e reja, kur është një klimë e përgjithshme dyshimi, është një klimë ku secila do t'i hedhë njëri tjetrit, ku që nga 92-shi ne s'kemi patur dot zgjedhje, ka humbur kredibiliteti. Prandaj gjithë frika është te ky potencial destabilizues ka kjo krizë. Nuk është problemi që do bëhet plan, do bëhet Nuk është se kjo nuk dallohet. Çështja është si mund zgjidhet. Nuk e di zoti Lani, nëse jeni ju dakord me këtë ide, sepse ka vazhdimisht një tendencë, po krijohen dy grupime në shoqërinë shqiptare, një grupim i cili i evidenton problemet e shoqërisë shqiptare, por nuk jep zgjidhjen se si mund të kapërcehen këto. Nuk mendoj se ka receta, se mund të porosisë është një klasë tre politike, siç porosisë. Jo, natyrisht çfarë mund zgjidhet. Prandaj themi cila është zgjidhja e momentit. Shkollaj thuaç, kemi klasë politike e cila nuk mbron interesat konkrete të vendi, shumë kollaj thuhet që kjo klasë politike ka komprometuar veten. Mjafton të shifje Komitetin e Përgjithshëm Drejtues Partisë Socialiste në fillim të dhjetorit për të kuptuar që morali i politikës shqiptare është në një nivel katastrofal, por si zgjidhet? Që ne kemi nevojë për diçka të re, Blendi, kjo është më së qartë. Por që edhe kjo e diçka e re, kjo forcë e treta, po nuk e di si ta quaj, është më e pamundur se kur, edhe kjo është e qartë. Dhe me thënë, në Shqipëri ke një grup të madh njerëzish që ndjenë pa përfaqësuar politikisht, dhe kjo nuk është propagandë. Tani është e qartë, jo vetëm ne kemi dy grupe njerëzish që normalisht votojnë, kanë atë që quhet votë proteste, protestojnë kundër palës tjetër, por tani ke edhe një grup shumë të madh njerëzish që thjesht janë pak kënaqur.
që janë pakënaqur konkretisht me qeverisjen e socialistëve, por që janë skeptik dhe nuk besojnë tek Partia Demokratike nëse ajo vjen në pushtet. Ky grup njerëzish ndihet i papërfaqësuar. Dhe kjo votë e këtyre të zhgënjyrëve shumë e rëndësishme. Në rastin e Bullgarisë vjet, dhe Bullgaria është një shembull shumë interesant për të parë se si janë punët në vendet tona, ku njerëzit votuan, 50% e njerëzve votuan për një forcë politike që ishte e zgjathës historike, mbretin, një gjë tre që erdhi aty me ca premtime. Po, mi parti tremujore, dhe pas 6 muajve bullgarët për herë të parë në 10 vjet zgjodhen një president ish komunist, pas 2 presidentëve të zgjathës. Do të thënë gjërat akoma nuk kanë zënë vend, edhe në vendet e tjera më stabilizuara se ne, në Shqipëri, do të thënë unë nuk kam në iluzion se gjërat do ndryshojnë shumë shpejt. Ajo që kam frikë është se ne po dalim nga një periudhë paqartësie, që është kjo krizë që kaluam këto që nga zgjedhjet deri tani, dhe po hym në një periudhë tjetër paqartësie që lidhet me faktin se do të thënë presidenti i vendit, cili do ishte, që me sa duket do jetë nga Partia Socialiste, që me sa duket do jetë nano, mendoj unë, do të thënë duhet t'u japë përgjigje disa pyetjeve, do të thënë, e para, sepse ai nuk mund të hyjë në garë si intelektual i pavarur, të marrë votat, edhe të shkojnë në zyrën e presidentit. Me autoritetin e kryetarit të Partisë Socialiste. Dhe me autoritetin e kryetarit të Partisë Socialiste janë disa pyetje që do ndodhin me Partinë Socialiste pas ikjes nanos. Partia Socialiste, unë mendoj se do kthehet në një arenë përleshje më keq se sa kjo skenë që përshkroi Genci. Sepse unë nga grupet, sidomos nga grupi që ka mbështet nanon, nga ato që quhen katarsisht, shoh vetëm një politikë malicioze dhe kapricioze për ditë. Dhe nuk besoj dhe me largimin e nanos, partia në pushtet mendoj unë do kthehet në një arenë përleshjesh tashpra politike dhe kam frikë edhe fizike. E dyta, provën generale e kam bërë. Nëse Meta do votoj për zotin Nano, unë mendoj se do kërkoj një kompensim. Që do t'jetë posti i drejtuesit Partisë Socialiste pas largimit Nanos. Ose rikthimin në qeveri pas një farë kohe, çka do ta bëj edhe qeverinë e ardhshme, qeverinë e sotme, dhe me thënë, do ta bëjmë pozita më të dobta ose në pozita më të paqarta. E treta janë marrëdhëniet me opozitën. Që janë më të rëndësishme. Pavarësisht nga gjua e sotme, dhe me thënë, se në gjuhë komentum gjuhën e Nanos, por nuk komentum gjuhën e Berishës, që ishte më ashpër se kur, opozita do reagoj, dhe kjo kërkon një përgjigje, dhe me thënë. Dhe është e qartë që kur opozita është në rrugë, cila mund t'ishte përgjigja më e mirë për opozitën? Unë një pyet edhe më parë. Cila është përgjigja? Që zoti Nano mund të jetë opozitë. Çfarë? Jo, thjesht çfarë do të kishte opozita, por çfarë mund t'i ofronte majoranca opozitës? Një marrëveshje për zgjedhjet e parakoshme. Jo zgjedhjet shpejta, Blendi. Zgjedhjet parakoshme. Unë do mendoja Blendi është vështirë të ketë matematik. Në të aspektet me të vërtet. Nga ana normale, pra zgjedhjet problemit. Nga ana normale, do më thënë, zgjedhjet parakoshme në Shqipëri nuk janë të vona sa kohë, që është përgatitur kuadri ligjor, janë bërë ndryshimet e caktuar ligjore. Ato refleksioni i vërejtjeve të dirit dhe është përgatitur baza e një infrastrukture që përballon zgjedhjet. Problemi është, nga ana tjetër, duhet kemi dhe një monitorim special këtë radhë, nga elementet varur nga monitorimet, sepse 2 zgjedhjet e fundit futën 2 fenomene. Së pari, nuk ka më zgjedhje, por ka vetëm blerje komisionerësh, dhe këtë luksi që të blejnë komisionerë kanë 2 partitë e mëdha që kanë milionat që ju vinë nga burime, kryesisht krimit. Dhe të abuzimit me shetin, por kryesisht krimit. Apo në rastin më të fundit, kur komisioneri nuk blet, është dajaku, është banda, është pjesë direkte e krimit. Po hymë në këtë, Shqipëria do hynë në demokracinë kolumbiane. Dhe nuk do të dali nga ky rreth vicios pa e zaruar deri në fund pelinin e idhur të saj. Me sa duket po parashikohet ndryshimi i ligjit dhe kalimi në sistem proporcional. Po nuk mjafton. Sistemi proporcional minimizon deri diku influencën e pashallarëve të vegjël rajonal, që shohim që egërësia e tyre është të paktën në KPD nuk janë rahur me grushta. E kupton pse? Është përgjegjësia e nivelit më të lartë. Ndërsa atje poshtë banalizohet debati më shumë. Ky do ishte avantazhi, që atë që tha sistemi feudal i politikës shqiptare, ku gjë mund ta bën vasali më shumë se sa sinjori, dhe këtu kemi arritur, ky sistem mund të minimizohet nëpërmjet sistemit proporcional. Megjithatë, unë parashikoj atë ndjek linjën e Remziut, ai është një parashikim shumë i mundshëm dhe do ishte më racionale, sikur me mendje të ftohtë parashikonim si mund të bëhen zhvillimet politike të ardhshme. Do jenë zhvillime me kosto.
Edhe i zhvillim, me i qeti që tha Remziu, duke arrit një kompromis, do ketë koston në vetë. Parashikimi do thoja më pesimist do të ishte që ne precipitojmë një proces zgjedhje dhe precipitojmë proces zgjedhje për zgjedhur një parlament ri për zgjedhur presidentin. Në fakt ne do përfundojmë në ndrime qeverish, jo më në zgjedhje për presidentin. Mund të rim bllokuar për 2 vjet rresh pa zgjedhur president, po vetëm duke ndruar qeverit një mbas tjetrës. Duke lvizur nga e majta ke e djatha. Asnjëra s'do arrit do të dominojë dot. Të gjithë ky proces, në qoftë se ndodh sipas këtij skenari, të sjellë që këto iniciativa të nisura dhe gati që quhen afër horizontit të asociimit me Europën e tjerë, këto marrin kalendar tjetër. Por ama, në fundit, ne shqiptarët dritën se kemi pas vetë rastisht nëpërmjet zis në shfaqur në dritë e mbarë. Siç duket duhet një proces i tillë i precipitimit përsëri politik, që të mund të ndodhi, ajo që thotë Remziu, siç ndodhi në Bullgari, nga një dëshpërim i madh i elektoratit, i cili pranoi një zgjidhje të re. Ka 8 muaj që është mbreti në pushtet, sot po të shohësh ka rënë pikët e mbretit. Po, ka rënë ndjesh. Por ama, domethënë, është mundësia që ai zhgënjimi i madh politik që ka elektorati këtë dyja partitë bazë, që ju ka besuar deri më sot, të fillojë të kthehet në një besim në një listë të re, në një parti të re, të cilën mund të iniciojë pikërisht sistemi proporcional. Pra, dhe që me sa duket do aplikohet. Dhe me sa duket do aplikohet. Jo se është automatikisht simbasi parashikimit që them unë, por ka gjasa dhe ka mundësi të ketë një zhvillim të tillë. Duhet të bëj tani një pyetje për cilën dua një përgjigje sa më koncize në këtë rend. Zoti Misha, si mendoni ju, ka 2 kandidaturat deri tani zyrtare. Zoti Mejdani ka konfirmuar dëshirën e tij për të rikandiduar për postin e presidentit, natyrisht me gjithë strukturën duke kërkuar një përfaqësim sa më përfshirës, pra duke përfshirë dhe partitë e tjera, jo vetëm Partinë Socialiste. Kemi edhe zotin Nano, i cili në të vërtetë në deklarimet e tij duket më i fokusuar, më i gatshëm për të polemizuar, më agresiv në atë dëshirën e tij. Në analizën tuaj, cili nga këta 2 persona ka shanset më të mëdha dhe cili do ishte presidenti më i përshtatshëm? Blendi, mua nuk më duket shumë e rëndësishëm emri i përveçëm. Padyshim unë kam gjykimin tim për kandidaturën e Nanos, se mos pa përgjegjësinë e tij për këtë situatë ka krijuar, që është padyshim përgjegjësia e tij. Mua më duket ajo që u tha gjatë tani që është e rëndësishme para në alarmizëm, sepse unë mendoj tani për tani nuk është bërë në një qamet. Problemi është ato sinjale që po merren te një të ardhme të pasigurt, të cilat përçohen në jetën e përditshme. Problemi është, unë mendoj që duhet bërë e qartë ai president që do të jetë, duhet ketë një mbështetje sa më të gjerë, mbështetje që nuk do të thotë automatikisht ta votojnë Partisë Demokratike, sot ishte një gjë iluzore, por të paktën të ketë një platformë ose të japë ato mesazhe të cilat të tregojnë që ai nuk të jetë një përfaqësues i një partie, nuk të jetë përfaqësues i një logjike konfliktualiteti. Padyshim të 2 figurat janë të ndryshme. Nano ka legitimitetin që ia jep kryetari i partisë, në fundit ai është kryetari i zgjedhur i forcës mazhorante. Një politikanët më autoritar. Por një autoritar i cili padyshim ka patur shfaqje të një kulture politike disi emancipuese në disa raste, por njëkohësisht mos harrojmë edhe shfaqje pa përgjegjëshmërie. Përgjegjëshmëria dhe pikërisht unë mendoj që kanë përgjegjësi që jemi futur në një krizë ku askush tani më nuk e di ku po shkojmë. Nuk e di ku po shkojmë, është bërë një llogari numrash, ju logjika e blerjeve të votave. Kandidatura tjetër e zotit Mejdani, i cili ka shprehur, ka krijuar modelin e një presidenti në një mënyrë ose në një kundërshtim disi krejt ndryshe nga i presidentit para. Padyshim, unë mendoj që është një figurë më neutral, më i krejt e paanshëm. kundërt, ka një merit të madhe në kontekstin politik shqiptar që si do të jetë dele pa parlyer të paktën në atë gjë që është e rëndësishme në perceptimin publik nga ana e korrupsionit. Ka patur një peshë edhe një rol të rëndësishëm në një ridimensionim ose në një kthim rehabilitim të rolit presidentit, pasi përvojë gjën në 97-ën, që është e rëndësishme. Padyshim unë jam dakord me disa akuza që i bëhen për një pasivitet. Në këto situatë shqiptare ka nevojë për një zë i cili të shprehë një interes më të përgjithshëm. Ky zë mund të mos ketë fuqi ligjore, por ka të drejtën e mesazhit, e bën çdo president të votë, dhe kur s'ka të drejta ligjore që të ndryj, e drejta mesazhit për problemet që shqetësojnë vendin. Por unë nuk e di, unë nuk e di realisht Mejdani. Blendi është po padyshim është, por njëkohësisht mos harrojmë që në disa momente ai ka patur një parti. Është figurë kontradiktor, unë nuk jam i sigurt se sa ai të marrë vërtet mbështetjen brenda Partisë Socialiste. Kjo është çështja më e rëndësishme, prandaj jemi në një kuadër hipotetik, ndërsa Nano është po un problem Blendi unë mendoj që kjo çështje nuk mund të ndahet në asnjë mënyrë, jam dakord, dhe është një mesazh që
duhet të dhënë, nuk më ndajt në çështja zgjedhjeve. Dhe çështja zgjedhjeve nuk është thjesht një çështje e zgjedhjet parakohshme, është çështje e një ndërgjegjësimi për nevojën domosdoshmërinë e zbatimit të rregullave. Zbatimi i rregullave jo thjesht ajo logjik e iles e dyshimit gati që është bërë paranoj, po disa rregulla të cilat kanë deformuar politikën, për shembull në zgjedhjet e fundit patëm një gjë shumë shqetësuese, një mungesë transparence totale të financimit. Politika mbetet peng e interesave okulte që se dim që janë. Del u arrestuan në Itali 104 veta, në Itali nga gazeta italiane e pet alarmin që ky financim ka ardhur në Shqipëri. Dhe asnjëri këtu nuk bën pyetjen ku kanë vajtur këto para, dhe është fjala për para shumë të mëdha. Kështu që është nevoja që në zgjedhjet e reja të ketë një ndërgjegjësim që ky vend ka nevojë për një proces, nuk do të përdor fjalën katharsis, por të paktën disa rregulla të qarta ku do ty një gjë në kuadrin shqiptar, një transparencë, partit duhet të dinë çfarë përfaqësojnë, çfarë interesash përfaqësojnë. Problemi është që prapë ndërgjegjësimi nuk shprehet automatikisht në rezultate të zgjedhjeve. Ne do shkojmë zgjedhje dhe nuk do kemi zgjedhje. Kjo është problemi. Për një farë kohë do shkojmë në zgjedhje pas zgjedhje. Sidomos kjo do theksohet është një fenomen. Do arrim të zgjedhim presidentin dhe do shkojmë Jo, zgjedhje. presidenti do shërbej si hallka e parë e zhvillimit të një procesi. Dhe është vetëm hallka e parë. Të vike pyetja ju e kishit pyetje shumë direkte. Shumë konkrete. Shumë konkret. Medani është i pari politikan shqiptar që në rastin më kritikohet për atë që s'ka bërë, po jo për atë që ka bërë. Në kohë që gjithë politikanët e tjerë janë kritikuar për teprimin në atë që kanë bërë. E dyta po të vi. Politika shqiptare është butaforike, është primitive, është ballkanase dhe është pak kanonore. Po të marrim një politikë jo shumë të europianizuar e shumë moderne, marrim atë italiane, nuk më dam mendja që mban mend dhe ti ke memorie të mirë historike, nga De Gasperi, ke Niti, deri ke D'Alema, apo ke De Michelesi, apo ke Andreotti, pra kryetar partisht të kemë pretenduar në herë të bëjmë president. Pse? E kuptoni që Pusheti Real është kryetar partie dhe nuk është president. Ato vënd. Dhe nuk kanë tundimin e butaforisë për që njëshi, apo figura, si shpët me humor. Dërsa faktikisht, këtë fenomen të parë, të tundim, e pati Berisha, i cili pa dyshim, ka një dosë primitivizmi më të madhe se politikanët e tjerë, më tradicional shqiptar arbëror, po e shohim që e ka dhe njeriu modern në klapa që quhet Nano, i cili përsëri do të marrë rolin e presidentit, ku ai është politikan shumë aktiv, shumë i fuqishëm, nëse vërtet do të drejtoj procese të vështira që janë sot, mund të drejtoj shumë më mirë si kryetar partie. Nëse vërtet do të mbajë reforma, të lëna në gjysmë rrugës apo të çuara deri në fund, e do të bëj katarsis të vërteta, të bëjnë nga pozicioni i kryetarit partisë. Presidenti jon nuk ja jep pas kushtetuta të drejtën të lëshoj mesazhe dhe drejtoj procese reformuese. Ai është për gjendjen e qetësisë në shtet, jo për gjendjen e reformës në shtet. Për gjendjen e reformës është ai që merr përgjegjësinë bëhet kryeministër apo qeveria kryetar partie. Prandaj Nano është antagonist dhe unë nuk ndaj atë optimizëm të Remziut që ka shumë gjasa të bëhet. Për mua ka shumë gjasa të mos bëhet. Dhe si figurë të kompromisit brenda PS-s, problemi i kompromisit po shtohet brenda PS-s, më shumë se brenda. Ata e kanë vendosur dhe disa partive tjera. Në qoftë se do ishte për një kompromis jashtë PS-je dhe mbi PS, për mua një kandidaturë që mund ta sillte këtë gjë, në qoftë se do ishte lojale në lojën politike dhe PD-ja, do të ishte ta zëvendësoj të gota. Por PD-ja nuk ka për të nxjerrë kandidat. Po, PD-ja është e prerë që mos ta mbështetë. Brenda PS-s, unë po them, kandidatura e Medanit do ishte e vetë mjaftueshme për të vazhduar një proces pa bërë shkallëzime dhe a mund ta zgjidhte kandidatura e Medanit krizën e brendshme të Partisë Socialiste? Jo, është e drejtë. Blendi, do ta shëndën kohë. Unë do thoja që zakonisht kur flitet për zotin Mejdani, akuzohet se ai nuk gëzon as mbështetjen e partisë vet. Në fakt, ky është një argument në favor të zotit Mejdani, do thoja unë. Sa kohë që Partia Socialiste në këtë krizë dhe këtë mungesë identiteti dhe këtë mbështjellim që është nuk e mbështet zotin Mejdani dhe është distancuar nga zoti Mejdani dhe zoti Mejdani në farë mënyrë. Mendoj se kjo po bën një nga sukseset e mandatit të tij ose më saktë të modelit të tij që mendoj se gjithsesi është një model jo fort i kritikueshëm dhe nëse nuk është plotësisht modeli i presidentit, është mjaft afër modelit të presidentit. Unë do të ndaja me Gencin njëjtën pikpamje që nëse do kërkonim një formulë kompromisi, ai mund të ishte absolutisht zoti Godo, që në njërën anë do të tregonte vullnetin e socialistëve për kompromis, do të pastronte këtë historinë, do ta
pastronte në një farë mënyrë këtë historinë e zgjedhjeve, por në tjetër do të testonte edhe vullnetin real të opozitës për konsensus apo jo, sepse nëse opozita do refuzonte zotin Godo, për shembull, atëherë do thjesht do thoja që e gjitha ka qenë një lodër politike, sigurisht. Edhe zyrtarisht e ka refuzuar kandidaturën e zotit Godo, megjithatë një pjesë e opozitës duke pretenduar që nuk mund të marrë nisëm për zgjedhjen e presidentit. Për arsye se kjo nisëm i takon Partisë Socialiste që ka dhe mazhorancën. Opozita ka drejt thojë që ne nuk kemi ulë tavolinë për të bisedu, kështu që domethënë nuk kemi pse merremi shumë me këtë punë, domethënë. Këtu nuk është një mekanizmi formal kush merr nismën për propozimin. Propozimi ka mekanizme ligjore, mund të marrë 20 deputet. Problemi është të pranohet logjika e një figure të ndërmjetme. Dhe në këtë aspekt, unë nuk mund të kem një preferencë personale, po mendoj e gjykoj logjikisht, politikisht, një figurë si Godo, që është një figurë të djathtës, për njëkohësisht ka pasur marrëdhënie të mira me të majtën, një figurë e cila përbën atë të mesme, e cila kërkohet në politikën shqiptare. Prandaj opozita çuditërisht që nga paradokset e politikës shqiptare e ka shprehur hapur kundërshtimin tek kësaj figure. Unë thoshë vërteta këtu mund të hyjnë motive të tjera, po jo të paktën motive të perceptimit politik. Dua dhe një prononcim tuaj tani për një problem i cili besoj që është më i rëndësishëm për pjesën kryesore të opinionit publik. Cili do jetë reagimi i Partisë Demokratike në rast se Partia Socialiste ashtu sikur se ka vendosur do ta zgjedh vetë presidentin e vendit, pavarësisht nga emri. Dihet që opozita ka deklaruar tashmë që nuk do të pranojë asnjë president që do të vijë nga mazhoranca socialiste me përjashtim të një presidenti me konsensus. Pra kur jetë dhe konsensusi i votave të opozitës. Zoti Ruli, si mendoni ju? Ajo që paralajmërohet, domethënë, si kronik e paralajmëruar. Një përditshme shqiptare thoshte që në datën 8 Partia Demokratike do të fillojë do të dalë në rrugë. Këtyre ju ka Gamile si ka shëruar ujë në këtë pikë. A shoqëria shqiptare nuk i vë më rëndësi këtij spektakli, mitingjes, demonstratash e tjera. Publiku është i vetmi që ka evoluar në këto vite dhe është bërë më i qetë dhe më stabil brenda mendjes. Më pak fanatik. Partia Demokratike duhet kishte rol protagonisti në këtë proces dhe jo rol sabotator. Duhet merrte pjesë me iniciativë konkrete, të paraqiste një kandidaturë konkrete. Dhe kishte shanse që të shtronte dilemën para dhe elektoratit vet. Ne o jemi të aftë të ndikojmë në zgjedhjen e presidentit, dhe kjo tregon forcë politike partijake, dhe është një mesazh para elektoral, ose mund të shkojmë në zgjedhje dhe marrim kryeministrin. Faktikisht u bllokuan, nga se është bllokuar. Ose Berisha nuk mund të propozojë dot një njerëz për një postë që ai mendon që vetëm Zoti ja ka dhënë vetëm atij. Pra, s'mund të propozojë dot njerëz. Kjo ndodhi dhe me zgjedhjet elektorale ku me zor tha emrin e kryeministrit, se s'po dinte duhet të vinte veten apo të vinte Ridvan Bote, ose sepse në mënyrë këmbgulse mendon zgjedhje. Por ama zgjedhje duhet vinë, por ama zgjedhje pa bërë këtë përgatitje infrastrukturore, ligjore dhe më tepër se ligjore, duhen disfatë për PD-n. PD-ja duhet të kërkonte zgjedhje në një rrethana të përgatitur, ku ajo të kishte garancitë që vota do shkonte drejt. Kam përshtypjen që edhe Partia Demokratike nuk është e përgatitur për zgjedhjet e shpejta, por do kërkojë një qeveri teknike e cila ta çojë vendin në zgjedhje. Më duket pak miope dhe për më tepër që nuk është konsensuale brenda PD-s, nuk është ai që jepet mendim zyrtar ke RD-ja apo nga Berisha, mendimi i PD-s. A për më tepër nga koalicioni. Aleatët e veçë të BF-s nuk janë dakord me PD-n në këtë linjë që është ndjekur deri tani. Ata duan një variant konkret, nuk ka pasur deri më sot të paktën deklarimin. Është një vetë disiplinim i imponuar që ende nuk bën të shohim grusha dhe shere si ke socialistët, por nuk do thotë që me të vërtet ka i debat. Por ama, për mua, kjo është një kokëforci shterpe para momentit. PD-ja kishte momentin të luante në mënyrë fine rolin e saj si opozita. Pra ju mendoni që duke mos qenë aktive në këtë proces ajo mund të humbë më shumë pikë se sa të fitojë? O do i mbasi dyja, o do i fitojë dyja që ka pak gjasa. Unë mendoj që realisht PD-ja i provoi disa metodat e rrugës, metodat e një atësërimi situatës se nuk fitojnë në gjatë madhe, kështu që unë nuk e shoh më shumë problemin të reagimi i PD-s. Realisht. Problemi është më tepër brenda Partisë Socialiste. Brenda Partisë Socialiste ka potencialin e një të çare e cila është shqetësuese. Shqetësuese sepse është pa parashikueshme ku po çon. Unë nuk mendoj që ajo është një bashkim kompromiset duken nga mbledhjet që bëhen në përgjithë rrethet, që aty pas ikjes ose heqjes së presionit të faktorit frikës Berisha, aty kanë dalë në pa që ajo është një parti e cila më shumë se identiteti e mbante një e kaluar dhe janë bashkohen forca nga më të ndryshmet, interesa nga më të ndryshmet, qetësimi nga kjo frikë e faktorit që bën nga gol Berisha duke bërë një politikë e cilës është politik,
kanë nxjerrë në pa disa shqetësime, të cilat unë mendoj që është shumë vështirë që të bashkohen, ose përkundër të prodhojnë një qeveri të dobët që kemi sot. Dhe faktikisht, gjë në afatin e presidentit kjo qeveri me këtë, është qeveria ndoshta më dobët të kemi pasur pas 92-shit, nuk mund të zgjasim më shumë, sepse është e paaftë qeverisë i vendit me këto potenciale njerëzish që ka. Do të pyes tani direkt për qeverinë nëse pyetje po zoti Lani për një pyetje. Reagimi opozitës. Ju e prekët pak fillim. Po, do të thënë, nuk duhet bëjmë pozita alarmiste që do kthehemi në të shtatën, do të cënohet stabiliteti i vendit. Jo, kriza e fundit tregoi që ne edhe pa një qeveri funksionale vendi ka qenë mjaft stabil. Në paktën tregon maturinë e publikut, por është e qartë që PD-ja e para sepse nuk di ndryshe, do të kthehet disa metodave nga ato të rrugës, që gjithsesi janë shqetësuese. Dhe këtu ka të kushtimin e të parëve. Dhe dyta, PD-ja do të nërmarr hapa të tilla siç janë largimi nga parlamenti, i cili nuk ka kosto stabilitetit vendit, por ka kosto imazhi. Opozita nuk është në parlament, shtyhen negocimet, opozita nuk është në parlament sepse ka problemin e zgjedhjeve, për të cilat perëndimi ka dhënë të drejtë. Dhe me thënë vazhdojmë me humbasim kohë, Blendi. Nuk është fjala se do ketë reagimet dhunshme. Vendi do përfshihet nga dhuna, nuk mendoj se do ndodhë kjo. Megjithatë një kosto do ta paguajmë. Atëherë i kthehem dhe një argumenti që besoj është mjaft i rëndësishëm dhe mund trajtohet me disa në pika, megjithëse është dhe pyetja e fundit. Ka të bëjë me problemin e qeverisjes në vend. Gjithë kjo krizë e vazhdueshme pothuajse një vjeçare. Pra fakti që Partia Socialiste krijoi e zgjodhi me vështirësi për herë dytë kryeministrin në 20 gusht të këtë vitit kaluar. Fakti që kryetari i Partisë Socialiste vetëm 40 ditë pas ishte krijuar qeveria e kontestoi qeverisjen e vendit. Fakti që brenda Partisë Socialiste kanë krijuar disa lobe të fuqishme të përfaqësuara nga kryetari i saj, por dhe nga ish kryeministri. Fakti që kryeministri i vendit nuk ka mbështetje politike brenda Partisë Socialiste e ka lënë pothuajse në 12 muaj vazhdimisht vendin pa qeverisi, pra pa autoritetin e qeverisë, sepse formalisht kemi qeveri, kemi një numër ministrash, gjysmën për të cilave nuk i njohim as për emra, pra që vinë, lëvizin, në këtë drejtim. A mendoni që mos zgjidhja ose zgjidhja e presidentit dhe gjithë kjo paqartësi brenda Partisë Socialiste dhe në raport me opozitën do të vazhdojë ta destabilizojë qeverisjen e vendit, zoti Ruli? Padyshim. Pikërisht këtu është shqetësimi numër 1. Në fakt, ne kemi qenë nga qershori vitit kaluar, që kemi një qeveri ad interim, e përkohshme. Këtë e shef mirë ke vetë respekti që kanë për funksionin e tyre ministrat dhe zyrtarët e tjerë të lartë. Të gjithë ndjehen para një pritje, presin një ngjarje, e cila mund t'i vëjë fund karrierës në atë funksion dhe pastaj mendojnë kush është karrika tjetër. Sa duket pjesa më e madhe e tyre presin sqarohet kush është njeriu dhe ka rënë ritmi, jo se administrata jonë është dalluar për një sistem, për një eficiencë etj. Po ka pas momente të një farë mobilizimit pranueshëm, e cila u ndjente përherë. U ndjente përherë në 2-3 aktivitete qeveritare, në infrastrukturë, në organizim, në mbledhjen e taksave për tatimeve. Nuk ka vetë 3 muaj ndryshim qeveritar, të paktën nga informacione që kam unë, ke një rënje drastike në të ardhurat tatimore dhe doganore. Vetëm me një ndrim drejtorësh. Jo se ka të bëjë me kualitetin e atij që u hoqë, atij që u vu. Ka të bëjë me psikologji që për cilët akoma. Dhe tashmë, gjitha njerëz që sporsa emërohen, ka një afat limit. Kush është? Presidenti, sepse gjithë thonë, presidenti do krijojë krizë, ma presidenti kryeministri i ri. Jo do thotë ministri i ri, jo do thotë miku i ri për fondin e ri. Pra gjithë secili nga këta orientohet më shumë drejt shikimit të oborit vet, të xhepit vet, të interesit vet, ose abandonon fare punën e shtetit. Kjo do jetë pikërisht ajo që është me vështirë. Unë nuk dua të egzagjeroj atë sensibilizim subjektiv që ku ka ardhur me gjithçka qeverisë të keq. Nuk ka thjesht me emra, ka të bëjë me krizën e nuk ka të bëjë me atë. Domethënë, krizja ka ndodhur. Krizja në qeverisje është që nga qershori vitit kaluar shumë e thellë. Për cilët ajo dhe deri në momentin që të legjitimohet, sepse sot tazëm qeveria Majko nuk di a i ka gjithë deputetët socialistë pro saj. Mendoni që legjitimimi duhet vi edhe një herë me vot, zotim? Legitimimi o është me vot, ose të paktën nuk është duke sqaruar leadershipin real. Të paktën nuk është me atë kontestim që ndodh. Qeverisë Majko i ndodh kontestimi për ligje, i ndodh nga gjysma e deputetëve të saj. Ky është problemi legjitimimi. Kemi disa ligje të fundit që ligje që kanë një konotacion serioz, kanë bërë me marrëdhënie me Bankën Botërore, me donatorët e tjerë, dhe që sa botohen nga kapriçot,
elementëve të caktuar brenda edhe grupeve të caktuar brenda partisë. Ky është problem legjitimimi. Ky është problem legjitimimi për mendimin tim. Ka dhe një element mendoj, nëse flasim për qeverinë Majka, nuk është fjale për emrat përveçëm. Problemi është një logjik e një kthimi të rënë mbrapa në politikën shqiptare. Unë mendoj që një nga lëvizjet më të rëndësishme të nanës që mendoj që duhet të vlerësuar në kohën e vet, ishte koncepti që në qeveri mundësinë ato kapacitetet cilat i shërbejnë më mirë se shoqëria. Papritur tani ne kemi një qeveri ku para 2-3 ditë sekretari organizativ është i pakënaqur me emrimet e nano pse nuk mori mendimin e partisë. Është një logjik krejt e papranueshme në demokraci. Nuk mendoj që për çdo nivel të administratës duhet jetë patjetër një përfaqësues i interesave të partisë e militantëve të partisë. Është një kthim i mbrapa dhe mendoj këto kapacitete dhe këto ministra që shpeshherë janë komplet jashtë vendit të tyre, që janë vend thjesht për përfaqësuar. Edhe është një krizë e madhe personaliteti. Sepse nuk është një krizë e madhe personaliteti, është një krizë e madhe legitimitetit. Ka persona që kanë krijuar një personalitet 10 vjeçar në politikë që mund të arrijnë të imponojnë institucionet që drejtojnë. Sepse kjo logjikë po ndodhe kundërta, kanë ardhur krye të institucioneve. Kjo problemi është se logjika e qeverisë nuk u vë që të vënë njeriu në dur që mund të shërbejë më mirë, pavarësisht subjektivitetit në gjykimin, po u vë thjesht për të bërë disa kompromise të vogla për të shtyrë disa muaj krizën e Partisë Socialiste. Qeveria bëhet në këmbë jo sepse ka mbështetjen e dy grupeve, por sepse nuk ka mbështetjen e asnjërit grup. Në një farë mënyre është një qeveri tranzicioni socialist brenda tranzicionit tonë 10 vjeçar dhe është një qeveri në thelbin e vet mediokre. Nuk është fjala me hy tek emra, sepse ky kryeministër ka drejtuar mjaft mirë një qeveri tjetër dhe nuk mendoj se duhet penalizu Majko, po Majko drejton një kabinet mediokër, dhe ky nuk është ndonjë sekret. Kam dhe një pyetje të fundit që duhet më përgjigni sa më shkurt. Zoti Ruli, mendoni që socialistët në këtë mandat dytë po dëshmojnë që nuk kanë më kapacitetet qeverisë të vendit pavarësisht krizës tyre? I kanë konsumuar në mandatin e parë për arsye të rrethanave, të situatave. Kjo s'më ngjelet mua vetëm si analist i jashtëm dhe në shumë raste dhe nga historia në pozicion politik të kundërt nga socialistët, a them. Socialistët kanë pasur pak kapacitete qeverisë që në 91. Ngelen të pareformuar deri më sot dhe i kanë shtëruar që nga 97 deri më sot, edhe ato pak figura që kishin një përmbajtje dhe një moral politik qeverisës. Por kjo zbrazë, ky shtërimi i politikës, për mua këtu është shqetësimi më i madh. Partia Socialiste mund dali të kalojë në karantinë për disa vite, të rikuperohet e të rivriparë politikën shqiptare, që është normale në demokraci. Problemi është që gjithë segmenti politik shqiptar në horizontalen e tij është i shtëruar nga profesionalizmi. Është i abandonuar nga profesionalizmi dhe ka rënë në dorë të elementit të politizuar, mediokër, i aftë vetëm për intrigën politike, po i pa aftë për drejtuar shtetit dhe për të pas vizionet politike të drejtimit të shtetit. Zoti Lani, një pyetje. Unë do thoja se kam thënë një herë që kriza, në fillim kriza brenda socializmit ishte krizë përfaqësimi. Tani mendoj se nuk ishte kështu, ishte krizë morale, të thënë. Dhe është një krizë e rënd morale e një partie që i ka konsumu kapacitetet e saja dhe nuk do hezitoja të thoja shumë që socialistët nuk meritojnë të rinë në pushtet, por kanë frikë se demokratët nuk e meritojnë të rinë në pushtet. Sepse edhe analizat e tyre, në shumicën e rasteve, ose në një pjesë të madhe të rasteve, kanë qenë të përcipta. Unë personalisht nuk mendoj se gabimet e vetme të Partisë Demokratike kanë qenë skemat piramidale. Nëse Partia Demokratike, cila absolutisht e ka moderuar qëndrimin e vet në opozitë, do të jetë bindse për publikun, duhet të analizoj më në thellësi qeverisjen e saj 5 vjeçare dhe disa gabime që ka bërë, që nuk ka vlen të gjatemi këto. Po, zoti Mizha. Unë jam dakord me çfarë tha dhe Remziu apo te Genci. Problemi unë mendoj nuk është thjesht të shohim Partinë Socialiste. Partia Socialiste është e qartë, ka një vit në krizë, është e paaftë të qeverisi. Dhe kjo është. Problemi është që unë mendoj padyshim. Dhe kjo kriza do të mendoj të gjithë ishin mendimit që ky vend ka nevojë për zgjedhje të parakoshme për një legjitimitet të ri. Zgjedhjet e parakoshme nuk mund bëhen me njerëz sepse ishte një katastrofë, sepse duhen përcaktuar ca rregulla, por zgjedhjet e parakoshme mendoj që pjesa më e madhe e shqiptarëve janë dakord pas një viti që po shohin thjesht politika është bërë një rrumuj. Problemi është që unë nuk shoh, i kam dëgjuar me vëmendje shumë nga politikanët e opozitës, që ata të kenë një vizion ose opsione çfarë do të bëjnë. Asnjëri nuk flet për krizën energjetike, si do të zgjidhet, asnjëri nuk flet ç'do bëjmë me problemin e migracionit, asnjëri flet, është një nivel politik abstrakt i cili është i shkëputur në diskurret e tyre nga era e vendit.
duke shku politika është reduktuar në ca konflikte të vogla, individësh, grupesh, dhe realisht, shumë e ke dëgjuar ndonjëherë dikush të flasi kushte zgjidhje energjetike këtij vendi. Ka 10 vjet që asnjë forcë politike që ka ardhur në pushtet nuk ka patur një vizion edhe pa energji. Atëherë gjithë diskutimet për zhvillim janë demagogji, sepse s'mund të ketë. Dhe realisht unë dëgjova për shembull edhe sekretarin e përgjithshëm të Partisë Demokratike para pak ditësh këtu, nuk ishte asnjë vizion konkret. Përkundër theshte nuk do të zhvillojmë qendrën e Tiranës, por do të zhvillojmë periferit. Është një shikim vetëm për të kontestuar për hir të kontestimit, sepse është absurde të flasim gjë të tillë. Nëse po ndodh diçka pozitive që po zhvillohet e po rregullohet qendra e Tiranës, ne mund të kemi kritika konkrete, para ma duhet të themi që në fund po ndodh një ndryshim pozitiv dhe ky vend ka nevojë për sinjale të tilla pozitive. Jo të themi do të zhvillohet zona suburbane ose do të zhvilluar fshati që mendoj po se duhet ky është një debat që po mban peng dhe qeverinë. Ka një ide që një pjesë e madhe e fondeve të destinuara për Tiranën të priten dhe të kalojnë në rrethet e vendit për të ngritur dhe atje nivel. Nuk e di meqense u hap kjo bisedë, zoti Lani. Duket pak një vizion populist, do të thoja. Unë kam ndjek debatin që bëhet për Tiranën, ku ndoshta në farë mënyrë është përfshirë tani edhe qeveria. Involvon analist dhe qeveritar, po? Sigurisht. Thelbi i çështjes është, mendoj unë, se cilat janë kriteret për të vlerësu punën e dikujt. Do jenë kriteret emocionale, personale, apo do marrim si kriter ndryshimin, atë që ka ndodhur në të vërtetë. Do ta zhvillojmë kritikën, e cila është elementi i rëndësishëm i demokracisë, vetëm si kritik, si qëllim vetvete, apo do të përpiqemi që të kemi një dyshim metodik, taktik, konstruktiv dhe jo i dyshim që na çon tek ajo që quhet kultura e dyshimit, sipas cilës ai që s'bën asgjë gjë është në rregull, sepse s'kemi se dyshojmë për të, kurse ai që bën diçka në çdo hap do themi që e ka bërë gabim, prit se këtu ka vjedhje, jo prit se këtu shpërdorime. Dhe nuk duket serioze, sepse kultura e dyshimit e kam lexuar diku, nuk i le popujt ecin përpara. Popujt e qytetëruar kanë ecë përpara nëpërmjet asaj që quhet gentleman agreement, kur njerëzit i besojnë njëri tjetrit. Vetëm për të sintetizuar pak a shumë problemin, shqetësimin, gjatë gjithë kësaj bisede, ne po flasim për gjendjen e shoqërisë, nuk përmendëm asnjëherë fjalën korrupsion. Nuk përmendëm fjalën kriminalitet. Janë problemet reale të vendit. Janë përdorur aq shumë sa. Jo, problemin e kam diku tjetër. Kjo krizë politike, duke marrë për masa gati formaliste në një farë mënyrë, shmang vëmendjen nga problemet reale. Energjitë e këtij vendi nuk drejtohen më të trajtojnë këto probleme, do kam diskutuar, kam dëgjuar të politikanët. Nuk flasin më korrupsion, oro korrupsioni. E gjithë kjo nisin në emër të korrupsionit, nisin në emër të katharsisit, pati një mbështetje të madhe popullore, pikërisht sepse preku atë nerv ku njerëzit e kuptuan që me realitet apo pa realitet është një nga problemet të këtij vendi, unë mendoj që pati edhe egzagjerime, po pati edhe perceptime që ndonjëherë nuk është e vështirë thuash realiteti apo jo, po është një problem real, duke kur politika po trajtonte problemet reale dhe prandaj gjeti një mbështetje të gjerë, papritur u harrua dhe asnjëris përmend më këto fjalë, që janë disa nga probleme, nuk janë problemet e vetme, dhe merrem vetëm me çështjen e presidentit. Sepse qëndrojmë te njëherë që çështja e presidentit është sidoqoftë më konkrete, ndërsa fjalët korrupsion, kriminalitet janë shndruar në shoqërinë në disa gati stereotipe që përsëriten dhe asku nuk kemi diçka konkrete. Ne kemi politikanët kryesor përpiqen të paraqisin, pothuajse në një prag zgjedhjesh, vizionet e tyre, dhe vizionet e tyre këto fjalë janë zhdukur. Po dhe rreth i vicios ku jemi futur, është faktikisht ky. Me atë dozë rezerve që e thatë, Shqipëria nuk ka korrupsion që abuzohet në media dhe që perceptohet, por aq korrupsion sa ka është tepër i dëmshëm. Dhe s'ka nevojë më të egzagerohet në dozën e dëmit që ai ka. Problemi është, korrupsionin e identifikojmë gjithë në nivelin politik, i cili ja përcjell dhe nivelit administrativ. Dhe gjithë instrumentat për të luftuar korrupsionin janë o instrumenta politike o administrativ. Pra do vrasë sëmundja vetvete. Këtu është vicioziteti ku është futur shoqëria jon, për sa kohë që ne kemi një shoqëri pasive, që ankohet nga mëngjesi në darkë dhe të nesme nëse zeshme të paguaj të tarifë të korrupsionit, të mos protestojnë nga tarifës korrupsionit, por rrezik që mund të dali për mitingun duam votat tona, duam Berishën president, duam Nano president. Dhe pa thënë, dua policin e ndershëm, dua mësuesin e ndershëm, dua kryetarin e bashkisë ndershëm. Qytetari këtu rreth nuk ka pse të shohë ke politika e lartë. Ky është problemi i qytetarit. Pra, këtu është roli i segmentit shumë më të gjatë, që është politika, ke njerëzit, shoqëria civile, reagimi i saj dhe shkalla e aktivizimit politikës.
Për sa kohë që ne do presim, do ofta ky besoj është rreth ficios kemi futur gjithë vendet e tranzicionit. Donatorët e kuptojnë që këtu ka korupcion dhe paraja e tyre për ikën dëm. Mekanizmat janë mekanizma o të tyre o të shtetit, cilat vetvete nuk e luftojnë dot korupcionin, po e multiplifikojnë, duhet të them, në një aspekt. Atëre, më mbetet vetëm t'ju falenderoj për këtë bisedë në studio, të falenderoj dhe në emër të teleshikuesve që na kanë ndjekur në këtë orë. Pra falenderoj edhe një herë për këtë bisedë të drejt për drejt zotrin Genc Ruli, Remzi Lani dhe Piro Mizha. Nderuar teleshikues televizionit Klan, do të rishjemi përsëri nesër në një edicion special të emisionit Opinion, në një intervistë me ambasadorin italian Tiranë, zotin Mario Bova. Pra do rishjemi përsëri nesër në mbrëmje në orën 21. Natën e mirë dhe mirupafshim.